politika shihet si fajtore për zvarritjen e procesit për çështjen e të pagjeturve. Ndonse Kosova dhe Serbia ishin pajtuar për zbatim të plot për deklaratën për personat e pagjetur, procesi për identifikimin dhe gjetjen e mbetjeve mortore të personave të zhdukur nga lufta në Kosovë vazhdon të jetë në një qorr sokak. Kjo pasi që takimi i parë i Komisionit të Përbashkët i palës kosovare dhe asaj serbe i planifikuar të mbahej në janar të vitit 2025 në Bruksel, dështoi. Ky takim ishte planifikuar të mbahej me zëvendës kryesues të komisioneve përkatëse, por prania e zyrtarit serb, Petar Petković, kishte ndikuar që takimi të dështonte. Kjo pasi Petković, si pretekst për mos pjesëmarrje të zyrtarëve përkatës, kishte përdorur një aksion të policisë së Kosovës kundër strukturave ilegale serbe në Kosovë. Kallzo.com me datë 18 shkurt 2025 i ka shkruar Bashkimit Evropian dhe përfaqësuesit të ri për dialogun, Peter Sorensen, për dështimin e takimit në Bruksel, por të njëjtit nuk kanë kthyer përgjigje. Gjithashtu edhe Komisioni Qeveritar i Serbisë për personat e pagjetur nuk ka kthyer përgjigje rreth arsyeve të dështimit të takimit në pyetjet e dërguara më 19 shkurt 2025. Atë ditë takimi parapam që është organizuar prej Bashkimit Evropian, jo prej neve, në Bruksel, në bazë të arsyetymit tyre banal ka qenë zoti Petković, ka qenë që për një ngjarje që ndodhi në Kosovë atë ditë, që unë e kam marrë vesh më vonë pas kësaj ngjarje. Megjithatë kjo nuk ka qenë arsyeja vetme, sepse unë kam parë në media dhe në fotografi ndryshme e para praninë e zotit Petković në Bruksel, që nuk ka pas asnjë lloj arsye me që atje se takimi nuk kanë i thirrur për të, dhe e dyta praninë e zotit Odalović në Bruksel të takimi, tu e di që ne nuk pranojmë takimin me zotin Odalović, domethënë ajo që kam konkluduar është që ata kanë pas planin A, B, C. Plani A dështon, plani B, C. Andin Hoti nga Komisioni Qeveritar për të pagjeturit thotë se edhe pse atë ditë takimi me palën serbe dështoi, ekipi nga Kosova ka hyrë në takim me përfaqësues të Bashkimit Evropian dhe i kanë paraqitur kërkesat e tyre. Kërkesat tona ne kemi dorëzuar personit që ka qenë i deleguar për zotë Laçak dhe që këto që i thash janë arkivet e klasifikuar, ose me i ra më shkurt zbatimi i deklaratës personazhe zhdukur, sepse në kuadër të zbatimit të deklaratës janë gjithatë përfshime këto që po i them. Neve na është premtuar prej zotit Laçak, a ka ndodhur gjë të tillë, nuk e di sepse nuk kam qasje atje, që këto kërkesa dhe mos hyrjen e Serbisë në takim do t'ju raportohet vendeve të BE-s ashtu siç parashihet, nuk e di nëse ka ndodhur gjë të tillë. Silvana Milenković, një aktiviste e shoqërisë civile nga Graçanica, e cila avokon për çështjen e të pagjeturve, thotë se dështimi i takimit në Bruksel nuk është diçka e re për familjarët e personave të zhdukur. Ajo thotë se nuk është hera e parë që atyre ju jepet shpresë e madhe, por në fund familjarët mbesin të dëshpëruar. Nažalost, svih nas porodice kidnapovanih i nestalih, to nije ništa novo, za nas je to bilo i očekivano. Jer nije prvi put da se porodicama kidnapovanih i nestalih da velika nada, jer porodice mnogo očekuju od tog dijaloga. Međutim, kao i više puta do sada, dijalog nije iskorišćen i naravno sve porodice se razočarale. Për Bekim Blakaj nga Fondi për të drejtën humanitare, dështimi i takimit në Bruksel është një tjetër konfirmim se çështja e të pagjeturve nuk është duke u trajtuar si çështje humanitare. Blakaj thotë se arsyetimi për dështimin e takimit është politik. Për fat keq është edhe një konfirmim tjetër që çështja e personave të zhdukur nuk janë duke trajtuar si çështje humanitare. Pra, preteksti për mos mbajtjen e atij takimit ishte pretekst politik. Pjesëmarrës në takim është dashur me qenë personat cilët nuk janë të nivelit politik, ndërsa atje u paraqit përfaqësuesi serb i nivelit politik. Pra, është e qartë që çështjen e personave të zhdukur spaku në Serbi e trajtojnë ende si çështje politike. Blaka i thotë se pas zhvillimeve në Kosovë për shkak të zgjedhjeve dhe për shkak të ndërrimit të zyrtarëve të lartë të BE-s për dialogun,
procesi edhe më tutje mund të ketë svarritje. Ne kemi pas tash zgjedhje, duhet pak kohë derisa të konsolidohet qeveria re dhe besoj për një periudhë caktuar nuk do ketë takime të ngjashme, pra nisëm që ata takohen. Nga ana tjetër edhe zyrtarët e lartë Bashkimit Evropian tashmë janë ndruar ata që do merren me dialogun, kështu që nuk pres që së shpejti të ketë një takim të radhës. Sidoqoftë, brenda këtij viti unë shpresoj që do të ndodhë ky takim, sepse pastaj nuk do të ketë sens as marrëveshja e nënshkruar, e dakorduar në Ohër. Për numrin e personave që konsiderohen të zhdukur nga lufta e fundit në Kosovë, ende nuk ka një shifër të saktë dhe zyrtare. Agjencia e Statistikave të Kosovës në regjistrimin e fundit të popullsisë tregoi se nga lufta janë zhdukur 1407 persona, janë plagosur 6682, janë burgosur 3312, si dhe kanë pësuar torturë, dhunë, pasoja psikologjike 193.765 njerëz. Sipas të dhënave të Fondit për të drejtën humanitare në Kosovë, konsiderohen të zhdukur ende edhe 1636 persona, kurse Komisioni Qeveritar për Personat e Pagjetur thotë se janë të pagjetur edhe 1595 persona. Në dhjetor të vitit 2024, Kosova dhe Serbia ishin pajtuar për zbatim të plot për deklaratën e personave të pagjetur. Kjo deklarate përbashkët në mes të dyja shteteve ishte miratuar në maj të vitit 2023 në kuadër të dialogut dhe përmbante zotime si qasje të plot në informacione të besueshme, mes tyre dhe ato me status të klasifikuar, vënje në dispozicion të gjitha dokumenteve me rëndësi për përcaktimin e fatit të personave të zhdukur, si dhe punë të përbashkët përmes një komisioni të kryesuar nga Bashkimi Evropian.